Kuvendi i Kosovës miratoj një rezolut për 10 pikash për unitetin politik dhe qytetar, në mbrojtje të vlerave të popullit të Kosovës, e propozim të deputetës Salantës Kosova ere, Mirlinda Sopi Kresnici. Një përpikave thekson se Kuvendi i Kosovës respekton dhëmat e specializuara në hagë dhe korkon që puna e tyre të bazohet në respektimin e ligjeve të Kosovës dhe të regullave ndërkomtare për funksionimin e tyre. Kuvendi Republikës të Kosovës shprej shqetsim për shkillet e mundshme proceduriale të bëra me rrasën e publikimit të emrave me propozima akta kuzën e pa konfirmuar dhe pjestarve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në rezolut, thuet se si Republika e Kosovës në vëzhdimësi ka që në gashme për të avërtetuar drecin e luftës mbrojtës e të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe është sot të gatshme të bëjtë një të një të njërë me dhomat e specializuara. Pas e luftës e uqëkës është vërtetuar disa jërë në proceset e zhvilluara nga mekanizmat e dërjetësis në dërkomtare si të qanë unik, misioni kumeve të bashkuara në Kosovë, Tribunali Ndërkomtar për Krimit e Luftës në Ishë EULEX, e u misioni bashkimit e Europian, dhe Drejtësia vendore, thuet në rezolut. A ty pashtu theksoj se kuvendi i Kosovës e shetë të domosdoshëm unitetin politike e qytetar për të ambrojtu luftën qëllirimtare të uqëkës dhe popullit të Kosovës. Kuvendi për mes rezolutës thekson faktin se në Kosovë, shteti Serb ka kryer spastrim etnik, duke dëbuar në mënyrë të organizua rrëth një milion qytetarë, ka vrarë mbi 12.000 civil në mesin e të cilve mbi 1.300 fëmi, ka kryer më shumë se 400 masakra, ka dhunuar edhe 20.000 gradë dhe vajza, se dhe ka shkatruar pasurin në qytetarve, monumentet kulturore, vetare historike dhe infrastrukturën e Kosovës. Kuvendi për është të kërkon që sa më parë të zgjidhja të qështja personave të shdukur dhe të vendosë dritësi për të gjitha viktimat e krimeve të Serbiz në e popullit të Kosovës. Hishtë janda i krimeve në Kosovë kuptohet si amnisti dhe tolerim dhe krimeve të Serbiz të kryera në Kosovë thuet në rezolut. Rezoluta u miratua me votat e 61 deputetve të kuvendit të Kosovës.